Formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës është propozim i vështirë, thot profesori në Universitetin John Hopkins në Washington, Edward Joseph, duke pyetur nëse kjo do t'i bëj katër vendet anëtare të NATO-s që ende se kanë njohur pavarësinë e Kosovës, ta bëjnë këtë. Ai theksoi se autonomia është çështje statusit përfundimtar dhe sipas tij SBA-ja dhe BE-ja nuk mund t'i japin shumë garanci Kosovës në këtë pikë. Josef ka folur gjithashtu dhe për sjelljen e deritanishme të SBA-s karshi presidentit serb. Nuk ka stabilokraci me Aleksandar Vučić. Tensionet dhe rrëmuja janë në rritje dhe jo vetëm në Kosovë. Shikoni kërcënimet e fundit të Dodik në Bosnjë e Hercegovinë. Shikoni frikën dhe dyshimet në Malë të Zi, të cilat janë sfondi për formimin e një qeverie të re. Profesori amerikan ka theksuar se beson që ka përçarje në politikën e SBA-s për sa i përket Kosovës dhe u shpreh me sanksionet e vendosura ndaj shefit të BIA-s serbe Aleksandar Vučić ka filluar dhe ndasit. Edward Joseph tha gjithashtu se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ishte treguar i pamatur në lëvizjet e tij operative në veri të vendit, por sipas tij situata nuk do të ndryshonte shumë as edhe me një kryeministër tjetër shumë më bashkëpunues dhe të butë. Është e qartë se Albin Kurti është i pamatur në lëvizjet e tij operative në veri, sfidues kur ishte fjala për bashkësinë ndërkombëtare dhe provokues kur bëi fjalë për bashkëqytetarët e tij, serbët e Kosovës, jo vetëm arrestimet, por dhe trajtimi serbëve të arrestuar meritojnë hetim, tha Josef në një intervistë për mediumin serb Demostat. Zgjidhjen e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë, Edward Josef e shën në njohjen e mundshme të pavarësisë Kosovës nga 5 vendet e BE-s, që ende nuk e kanë bërë këtë, apo sidomos nga 4 prej tyre, që janë dhe antare të NATO-s, Greqia, Rumania, Slovakia dhe Spanja. Dinamika aktuale në veri Kosovës është një reflektim i këtij problemi, thot Josef dhe shton, se sa më gjatë të vazhdojnë tensionet, aq më e vështirë do të jetë të ecësh përpara. Ai kujtoi se si Rumania, Slovakia dhe Spanja e kishin injoruar plotësisht vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në vitin 2010 për pavarësinë e Kosovës. Njohja e Kosovës nga Ukraina, tha ai, mund të ndryshojë të gjitha gjërat dhe mosnjohësit do të duhet të përballeshin me faktet se Kosova është një rast i veçantë dhe unik.